Ditës do të jetë biznesmeni Petro Gjikuria. Keni dojnë preferencë këtë të mbështesni? Se u tha Petro Bilera apo Gjikuria? Gjikuria. Okej. Nuk e tha njërë Bilera. Jo, e kam dhjë për atë, për djarën e Bilerit flitë deri tani. Okej. Pra, këtë kam dëgjuar, a? Burim e thëmë për Petro Gjikuria, biznesmeni. Sigurisht që do da kemi mendim më të qartë në momentin që do dalin vërtet kandidaturat, a që mund të theksoj sot, pra, në që fësëm duhet bëj i vlerësim, mund të bëj gjithë dhe do i di të dy palët, por ajo që mund të them sot është fakti që më vjen mirë që të bëjnë sa më shpejt zgjedhjet, të mbaroj kjo saga pa fund që nuk e meritonin edhe qytetarët e Imarës, e cilët ka nevoj që të kenë shërbëtorën e parë, administratorën e parë, njëri me afsi përveç integritetit, me afsi mëdhaja menageriale, se do meret nga pastrimi dhe rike master planin. Nuk do t'isha d'akord në që se do ishin dy minoritarë, jo për shkak se janë minoritarë, por bashkia e Imarës sot është një bashki thelësisht shqiptare, ku më shumë se vedhëm 2-3 fshatra janë greqisht folës, dhe nuk do t'ishte e udhës që t'i venim ne edhe një shqiptarët, që t'zidhin mi disë dy minoritarëve dhe t'i diskutojmë ne edhe një kush është greku më mirë dhe kush është greku më keqë. Unë mendoj që Himara në ratë parë, në që se do zidhin nga këpame etnis, 90% është shqiptarë dhe i takonë që t'jetë shqiptarë, por më shumë duhet t'i adresohen afsive të njeriu që do t'i drejtoj nga pastrimi i mbeturinave, dhe të këmaster park plani në një zonë e cila është nga më të lakmura dhe nga pipamja e turizmit. Këtu duhet të mbetem pak, sepse sa herë ka zgjedhje Himara është një vënd ka ku kanë ardhur raportimet, pse jo edhe më të forta të gazetarve, por qëfar do të zgjedhjet në Himara? Në ratë parë, më në thashë, duhet marrë i fund kjo saga që e dyta duhet zgjedhë njëri unë që do t'i drejtoj të zgjedhur nga qytetarët e Himarës. Në që se shohen... Dhe pse Himara është ka që rëndësishme? Shiko, e kemi bërë netë rëndësishme. Sa po e thashë më mërë parë? Që nga viti 2001-2002 mos nga boj, ku për herë të parë kishim një rase në bëndë mirë së shqiptarë, pra në që se Himara këthejet në një betej shqiptare apo greke, e cilë është pa kuptim sepse Himara nuk është zonë minoritare, ka vetëm 2-3 shatra greqish folëse, dhe s'duhet jetë kështu, ka pas rrasën e 2002 që dy partitë ndau bënë bashkë. Dhe në që se kujtohet, që nga jo kohë, deri sa doli historia e Belerit, ne nuk kemi pas në Himarë as tensione, as problem. Ako më shumë, ju e dini që unë am angazhuar direkt në reformën teritoriale, dhe me interes për bashkin e Konisporit, sot kuptohet pse, sepse bashkia e Konisporit nuk eksiston, dhe ishe bërë me Finiqen, dhe sot ne do kishim nga Greqia, do futeshe në i bashki greke, që kishe dhe Konisporin brënda, greke për Finiqen, greke për Dropullin, dhe ishe problem shumë i madh i kontinuitetit toksor, dhe do bëne me duar tonat e që quet vërë e pyrë, pra ndaj, duhet ndërprerë që e bënte shumë mirë mbreti Zogme në prefekturën në Qambres. E dyta që kanë qenë interesuar, që Himara, e cilë është stisur si vënd konfliktesh, sepse ka 98% shqiptarë, vetëm 2-3 fshatra janë, duke bërë një bashkije madhe, si që bënd të gjithët të tjera, një vëndë që du ishte e vetë mjaftushme nga pikpamja ekonomike, sociale dhe zhvillimin, por nuk një të shansë që të bëjë të rikthej dhe jërë si tension midis shqiptarëve dhe grekëve që se eksistojnë atje. Na u kthye në rasin e Bilerit, edhe falë, unë me ju kam bërë disa herë në biset, e kam thënë këtë gjë në fillim 6 muaj para se të bëshin zgjedhje lokale, kur përflitej që një pjesë opozitës mund të kandidonte, duke pretenduar që i ndihmoja ata duke thënë që nuk mund të ketë parti politike shqiptare që akuzusin për masakrën e peshpërsisë se kemi dy dëshmorë të vdekur. Njeriu që është kapur me armbajtje pa leje dhe dënuar 18 muaj në Greqi për këto arë, dhe mbi të gjitha me dënim të formës prerë nga gjykata e Vlorës edhe e Strasburgut për poshtërinë të Republikës Shqipërisë dhe të simboleve kombëtare, pra të Republikës tonë, më duke e çuditshme se si mund ndodhte që mund të kandidojë nga Parti Politike Shqiptare. Por ndodhi edhe kjo çudi, nuk e kuptoj akoma pse parësisht e kanë lënë popullin njerëz, po përgjithësi mbajnë gjithë.
dhe arritën që ta kthehen nga i problem, po mund të ketë qenë problem rrallë puna këtyre pronave që thonë, por sepse nuk i kanë parë me emër e mbiemër, vetëm na një që kapet, se nuk ka bër, madje, madje do të them edhe një gjë, kam qenë në një studio, s'po e them këtu ke ju, ku ishte një nga këta të zezshëm dhe kohës të minoritetit grek që mbrojnë Beleri. E këtu më duhet të them që as zoti Beleri, as ta dy tre mbrojtësit, as nga këta nuk është grek, gjithë janë zagori, progonat, gjithë konvertuar janë, dhe ishim në një debat, për ishim shumë veta. Në kra kishte njeriu i cili e di gjithë jugu që për pozicionet që ka pas, i ka pas durë dhe këtu. E kishte në kra. Dhe dy të rejërë, ma të dhe, pa pra thuja ti se ke në kra. Jo, nuk e thote, ma dhe bërin në një loj këshu, një loj aliancë të shepë. Pra, anë, që ose kam pas si kryedash për ta këthy dhe jërë tjetër Himarën, sigurisht që nuk ishte kjo raste, nuk do të bënim ne me durë tona, dhe Himara nuk është vënd ku dalin as dhe shtojnë minoritetet, as i zonë minoritarë. Okej, ne folëm.